antikuariate të shërbejnë një kujtesë e së kaluarës sonë të pasur. Vazoja që posodisim, mbarë vlerat e kulturave mira veçare. Në duar, ndjejmë peshën e saj të madhe, jo vetëm atë fizike, por edhe nostalgjinë e antikitetit. Një trashëgimi që ka rezistuar brezave dhe kulturave të ndryshme. Pas këtij rrugëtimi të gjatë, ajo ka përfunduar në ditët tona. Por, për shumë vite, kjo vazo është këmbyrë në trejshë jo dinjitoze. Ajo që ne kemi menduar lidhet me krijimin e një antikuariati digital, që do të vi në formën e një websajti, me një shërbim cilësor dhe sigur. Alba Antik është vendi i duhur për të bler apo shitur arte, objekte me vlerë, piktura, skulptura, korniza, orendisht topiake, mobilje, moneda, kartë moneda, por edhe ndonjë vazo. Ne ofrojmë një staf të kualifikuar për vlerësimin dhe vërtësinë e të gjithë objekteve. Një ide tërësisht e re në tregun shqiptar. Stafi ynë do të gjendet pranë jush në çdo kohë, duke u përgjigjur të gjitha nevojave. Për çdo porosi, transporti do të mbulohet nga ne. Për sa i përket besimit, është platforma e duhur në mënyrë që transaksionet tuaja të jenë të sigurta. Kjo ide u realizua nga ekipi ynë prej 4 pjesëtarësh: Albani, Bora, Ada. Faleminderit.